Konferenca e Pezës na orienton të bashkëpunojmë dhe të bashkëveprojmë në të mirëtat dhe të dhe interes të kombit. Ky ishte mesazhi që ka dhënë kryetari i Parlamentit Ilir Meta gjatë ceremonisë në nder të 71 vjetorit të kësaj konference të zhvilluar në fshatin Pezë, ndërsa komentoi edhe vendimin e kryeministrit Edi Rama për heqjen e portretit të presidentit Nishani nga çdo zyrë shtetërore edhe vendosjen e portretit të Ismail Kemalit. Fakti që do të jetë një figurë themeluese e shtetit shqiptar, absolutisht që është figura Ismail Kemalit, absolutisht që është i mesazh bashkimi dhe mendoj se të gjithë duhet të mbajnë të gjalla idealet e konferencës Pezës të patriotëve shqiptar. Ndërkohë, Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodeli nga ana saj theksoi se qeveria ka shansin të çojë përpara qëllimet e asaj konference. Ka shansin historik ta qeverisë Shqipërinë drejt një vendi më me shumë frymarrje, siguri dhe prosperitet. E ka shansin historik të përmbush me sukses misionin e kahershëm fisnik të konferencës së parë pluraliste. Të pranishëm në ceremoninë e përkujtimit të konferencës së Pezës ishin edhe deputetët e koalicionit qeveritar, veteranë të luftës dhe banorë të zonës.